Zonja e zotrin ju përshëndes nga ditari mbrëmjes këtu në A2 CNN, ku ndër zhvillimet kryesore do të ndiqni. Shqipëria ende pa datë për konferencën e parë ndërqeveritare me Bashkimin Evropian për negociatat e antarësimit, vetoja e Bullgarisë ndaj Maqedonisë së Veriut bllokon gjithçka. Gjermania i përsërit Shqipërisë 2 pikat e mbetura për t'u plotësuar. Komiteti Teknik vendos të ndaloj grumbullimet me mbi 10 persona, masat e reja përfshin tubimet politike, konferencat dhe ceremonit e ndryshme nga familjarët. Shkollat ndërkohë do të vijojnë të qëndrojnë të hapura. Aktualisht janë 340 nxënës dhe mësues në izolim. Shqipëria vijon të vuajë ende problemin e mungesës së ujit në Çesma. Kryeministri Edi Rama ja faturon këtë situatë rritjet e amortizuar që trashëguam nga e kaluara, siç thotë ai, ndërsa premton se situata do të zgjidhet me investime strategjike përgjatë 2 viteve të ardhshme. Në mbrëma, unë jam Arlind Isa, ndër të tjera gjatë kësaj hapësire informative do të ndiqni. Sistemi shëndetësor i Rusisë është drejt kolapsit për shkak të pandemisë koronavirus, edhe pse qeveria paraqet një tjetër situatë. CNN sjell pamje filmike dhe dëshmi tronditëse, ndërsa ka dyshime të forta se bilanci është shumë herë më i rëndë se ai zyrtar. Shqipëria të mërkurën në stadiumin kombëtar kërkon kualifikimin në Ligën e Kombeve përballë Bielorusisë. Edi Rea dhe kapiteni Etrit Berisha janë optimist për rezultatet. Ishte një mbledhje tepër e vështirë ajo e ministrave për çështjet evropiane, e cila zgjati rreth 8 orë, por sërish dështoi tentativa për aprovimin e kornizës së propozuar të negociatave për antarësimin e Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut, që duhej të ishte thjesht një çështje teknike. Penges për këtë, siç u paralajmërua, u bë Bullgaria, që vendosi një veto ndaj shkupit, ndërsa asnjë vend antar nuk votoi kundër mbajtjes së konferencës së parë ndërqeveritare me Shqipërinë. Megjithatë, ministri i gjerman për Europën Michael Ruth soli në vëmendje dy kushte për vendin ton, duke thënë se ka shpresë që të përmbushen deri në fund të këtij viti. Shqipëria duhet të plotësojë edhe dy kushte, të ketë një gjykatë kushtetuese funksionale dhe të implementojë kodin elektoral të kësaj zyrtari gjerman. Komiteti i ekspertëve vendosi të tjera masa shtrënguese për të frenuar përhapjen e virusit. Krahas kufizimit të lëvizjes dhe aktivitetit të bareve, tashmë nuk do të lejohen as grumbullimet më shumë se 10 personave në ambientet hapura dhe të mbyllura. Ndalohen ndërkohë aktivitetet politike dhe ceremonitë ndryshme familjare. Përkeqësimi i situatës nga pandemia detyron komitetin e ekspertëve të aplikojë të tjera masa shtrënguese. Pasi ka analizuar situatën dhe rreziqet, rrisqet, ecurinë e epidemisë në vend dhe përgjigjen e qytetarëve ndaj masave të ndërmarra, kemi vendosur të ndalojmë grumbullimet me më shumë se 10 persona në vendet të hapura dhe të mbyllura. Të ndalohen mbledhjet partijake dhe tubimet. Të ndalohen konferencat, ceremonitë e festave, ato martesore, dhe organizimet për te atyre familjare të ceremonive mortore deri në një urdhër të dytë. Nga ky vendim përjashtojnë shkollat, që sipas ekspertëve deri tani nuk janë burimi për hapjes së virusit. Karakteristikat epidemiologjike të grupimeve si që janë fëmijët, na e kanë lejuar të gjë. Dhe për sa kohë jemi në këtë situatë, ne do vijojmë të monitorojmë dhe po të jetë asgjë nuk ka të shkruar në gurë. Nga urdhri për mos lejimin e grumbullimeve më shumë se 10 persona, nuk preken as linjat e transportit publik, që në këtë kohë pandemie janë shkelësit më të mëdhenj të masave mbrojtëse. Ne punojmë nga afër me autoritetet lokale që të mundësojmë këto problematikat të cilat derivojnë nga problemi i shëndetit, por pastaj transpozohen në jetën tonë të përditshme. Për ekspertët ende nuk jemi në situatën për një mbyllje të dytë të vendit, ashtu si Italia dhe Greqia, por nuk do të jetë as e largë dita nëse nuk do të ketë më vende në spitale. Ezaurimi i kapaciteteve spitalore është një element shumë i rëndësishëm për të konsideruar vijimësinë për masa drastike të mbylljes lokale ose më tej të përgjithshme. Javën e fundit vjet re një përkeqësim i situatës nga COVID-19. Janë rritur ndjeshëm rastet aktive,
504 persona për 100.000 banor. Në spitalet COVID janë të lirë vetëm 20% e shtretërve, ndërsa po përgatitet hapja spitaleve rajonal për trajtimin e pacientëve të prekur nga koronavirusi. Shifrat e të prekurve me COVID-19 duket se po thyen rekordin dit pas dite. Në 24 orët e fundit janë shënuar 694 raste të reja, thuajse 100 më shumë se ditën e hënë. Në total janë kryer 2560 testime, ndërsa qarku më i prekur është Tirana me 334 raste, ndjekur nga Berati me 41 të infektuar me koronavirus. Kanë humbur jetën përgjatë 24 orëve, siç bëhet e ditur zyrtarisht. 6 pacient ku mes tyre ishte një mjek dhe një 28 vjeçare. Janë shëruar 351 qytetar, duke e quar numrin e të shëruarve 13804 që nga fillimi epidemis. Në 3 spitalet COVID, si pas raportimit të task forces, po trajtohen 412 pacient, 13 janë në terapi intensive, nga cilët 3 të intubuar. 120 fëmijë dhe 200 mësues janë të sëmur nga koronavirusi ose janë izoluar si raste kontakti. Nuk ka një vendim ende për mbylljen e shkollave, por Ministria e Arsimit ka bërë gati skenarin e tretë për zhvillimin e mësimit në distancë. Ministria e Arsimit përgatitet për skenarin e tretë për mësimin në distancë, edhe pse ende nuk flitet për mbylljet e shkollave. Specialista arsimi thonë se kanë bërgati të gjitha orët mësimore për transmitimin e tyre në mënyrë të unifikuar dhe përmes televizionit. Gjithçka do të varet nga ecuria e pandemis dhe përhapja e virusit. Edhe nëse do të vi ky moment kur shkollat të mbyllen dhe mësimi të bëhet në distancë, nga ASKAPI është bërë unifikimi i planeve vjetore. Gjë që do të thotë, në gjithë Shqipërinë ne kemi një plan vjetor. Në matematik, nëse të shpjegohet mbledhja në klasën e dytë, do të thotë që kjo temë do të jetë në të gjitha klasat e dyta në të gjithë Shqipërinë. Pra në të njëjtën kohë, nëpërmjet rrethësh shkoll, do të merret mësimi në distancë nga televizori. Ashtu si ekspertët e Komitetit Teknik edhe përfaqësues të arsimit thonë se shkollat aktualisht nuk janë vatra të infeksionit. Nga 706 fëmijë të prekur nga koronavirusi në të gjithë vendin, 140 janë të sëmur aktiv, ndërsa mësues janë më shumë. 200 arsimtar janë të infektuar ose janë izoluar si raste kontakti. Që do të thotë janë mbyllur një ose dy klasa, kemi patur në Tiranë, një ka patur në Korçë, ka patur në Vlorë, kemi patur në Elbasan dhe kemi mësues të cilët i kanë zëvendësuar në kohë rekord. Për fat të mirë, deri tani nuk ka humbje jete tek fëmijët, të cilët e kanë kaluar në forma të lehta koronavirusin, por nuk ka ndodhur kështu me mësuesit e tyre. 7 arsimtar nuk i kanë mbijetuar komplikacioneve të COVID-19-s dhe pjesa më e madhe tyre janë infektuar pas fillimit të shkollës. Humbje jete janë shënuar edhe në rrethe pedagogëve, të cilët këtë vit akademik mësimin po zhvillojnë në distancë. Nuk do të ketë mbyllje të dytë, por vetëm kufizimet pjetëshme pohoi për A2 deputeti socialist dhe ishtë ministri i financave Anastas Angjeli. Si pas ti, bugjeti është organizuar në mënyrë të tilë që të mbështes ekonominë në sfidën me pandemin dhe nëse do të ketë risqe të mëdha, do t'i drejtohen përsëri mekanizmit marjes borxh. Ka dy ekspertiza. Një është ekspertiza e task forces për pandemin dhe një tjetër pa dyshim është eksperienca e vendeve të tjera dhe ekspertiza brenda vendit, e cila nuk rekomandon një mbyllje të dytë. Natyrisht, kufizime të pjeshme, siç edhe po bëhen, do të ketë, po mbyllje të dytë që të krijojë një kolaps ekonomik, nuk mendohet se do të ketë dhe aq më tepër, edhe kushtet po e tregojnë atë. Pa dyshim që rrisje ka, pa dyshim që nëse do të ndodhin gjërat ndryshe, do të rimeren masa tjera. Ne do t'i drejtohemi sigurimit të likuiditetit në përmjet fenomenit të borxhit, natyrisht pa i kaluar për masat dhe pa egzageruar atë. Kujtoja që pagesat vetëm për interesat e borxhit, jo për pagesin e borxhit, por vetëm për të paguar interesat e borxhit, do t'jenë këtë vit edhe më shumë se 400 milion dollar. Ekonomia shqiptare ka një nevojë absolute për likuiditet, por likuiditeti nuk mund të vijë vetëm nga borxhi dhe nuk duhet të vijë vetëm nga borxhi, por nga një mirë menaxhim të burimeve skarso që ne kemi. Kjo gjë bëhet duke racionalizuar shpenzimet dhe duke
hequr nga lista sipas përgjithësisht ato që janë pagesat për partneritet publik-private dhe për investimet të tej mase të fryrë në kushtet e tyre, përse përket infrastrukturës sidomos rrugore. Demokratët akuzojnë qeverinë se po kopjon sugjerimet e tyre për të kapërcyer pandeminë, ndërsa socialistët thonë se rimbursimi medikamenteve anti-Covid dhe rritja e pagave për mjekët ishte diçka e menduar më herët dhe konsultuar me ekspertët. Rimbursimi plot për marrjen e mjekimit ambulator kundër Covidit. Edhe pika që si u bie që vazhdojnë edhe flasin sikur kanë ardhur nga hëna. Për demokratët, qeveria po kopjon në mënyrë periodike sugjerimet e tyre për të kapërcyer pandeminë, edhe pse janë të muan kur i propozuan. I italianët kësaj thonë bruta kopje, një kopje shumtuar. 1.2 miliard lek do të shkojnë për rimbursimin e mjekimeve të Covid në kushte shtëpie, duke nisur nga janari. Mjeku i familjes është ai që do të përshkruaj medikamentet mbi bazën e dy protokollave, dhe këto medikamente që i përshkruan mjeku i familjes i marrin të rimbursueshme në farmaci. Po pacientët që janë dashti, që vështojnë në mënyrë galopante, çdo bëjnë do presin janarin për të filluar të rimbursojnë mjekimin. Rimbursimi medikamenteve, ndihma për shtresat në nevojë për të kapërcyer vështirësitë e pandemisë dhe rritja e pagës së mjekëve janë artikuluar prej kohësh nga PD, por socialistët refuzojnë ta konsiderojnë kopje. Mirë që dhe ato kanë vëmendje për këtë gjë, po unë besoj që këto ishin ndërkohë të gjitha të menduara hap pas hapi nga qeveria. Nuk mund të gjejmë frymëzimin tek mësimet e Partisë Demokratike se nuk është fare vendi, është vazhdimësia e gjithë përkujdesjes që ka Partia Socialiste. Për qytetarët, gjitha këto masa i mori duke u këshilluar me komitetin e ekspertëve. Nuk është një vendim që është thjesht një vendim politik pa ekspertizën teknike dhe shkencore nga pas. Nuk rembërsohet mjekimi, një pjesë e tij, pjesa më pak e kushtueshme. Ekzaminimet laboratorike që bëjnë pacientët ambulatorë dhe ju dini që i bëjnë në privat, nuk rembërsohen ekzaminimet imazhorike që janë detyruar të bëjnë pacientët ambulatorë dhe shumica ndërmuese i bëjnë në privat. Sigurimi i oksigjenit në shtëpi për këtë të smur. Gjatë 2020-s janë trajtuar me bonus për vështirësi në detyrë 522.000 dhe 1.130 infermier. Paga e tyre sipas majorancës do të rritet me 40% me ndryshimet që janë bërë buxhetit. Për demokratët është shumë pak. Në programin e saj ekonomik, PD parashikon 1.200 euro pagën për mjekët dhe 700 për infermierët. Një ditë më parë u bë ndërhyrja në buxhet, e cila sipas majorancës adreson disa nga situatat në të cilat ndodhet vendi kryesisht për shkak të pandemisë. Ne kemi në komunikim të drejtë për drejtë deputeten e Partisë Socialiste, zonjën Blerina Gjylameti, për të folur mbi situatën dhe qasjen e majorancës qeverisëse për disa nga çështjet më të ndjeshme të momentit. Zonja Gjylameti, mirëmbrëma, faleminderit. Mbrëma, faleminderit ju për ftesën. Dua të marr një përshtypje në fakt, e nisëm disi me një profil ekonomik, duke patur edhe buxhetin, zhvillimin rreth tij gjatë ditës djeshme, po ndërkohë një koment shkurtër keni, ka përfunduar pak minuta më herët, mbledhja e ministrave për çështjet europiane, ku prap kemi një ngecje, mund të themi kështu, për shkak të një bllokimi që Bullgaria ka vendosur për Maqedoninë. Për Shqipërinë, me sa bëhet e ditur, nuk ka patur një votim kundër, pra për takimin e parë zyrtar. Megjithatë, Mikael Roth, zyrtari gjerman, ka thënë se dy kushtet kryesore mbetet gjykata kushtetuese dhe vënia në zbatim e kodit elektoral. Atëherë, pikë së pari, unë mendoj që jemi në rrugën e duhur në plotësimin e gjitha atyre kushteve që janë përcaktuar në vitin e shkuar, që duhet të plotësojë Shqipëria, dhe mjafton të shikojmë që si në pjesën e parë që kishte të bënte me reformën zgjedhore apo me implementimin e kodit zgjedhor, ne jemi në rrugën e duhur, tashmë kemi institucionet e reja të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, të cilat tashmë janë funksionale dhe janë duke u marrë me pjesën e teknikaliteteve apo akteve nënligjore për ta vënë në funksion të plot, qoftë në pjesën tjetër që ka të bëjë me implementimin e reformës drejtësi, një nga reformat më të rëndësishme që ka patur ndonjëherë në këto vite në Shqipëri. Kështu që edhe në këtë aspekt unë besoj që edhe ngërçet që kanë patur për shkak të problematikave që kemi patur ndërkohë me opozitën, qoftë atë pjesës të opozitës jashtë parlamentare, qoftë asaj parlamentare, tashmë janë zgjidhur. Nuk besoj që do të ketë një blokim të dy
për sa i përket Shqipërisë, për faktin se të gjitha ato kushte të cilat ishin vendosur janë drejt o të kryera, o të plotësuara ose drejt rrugës duke u plotësuar. Kështu që nuk mendoj që do të ketë një problematikë të tillë me Shqipërinë. Duke marrë shkas edhe nga zhvillimet e parlamentit dje, flasim pak për ekonominë, duke qenë se edhe zhvillimet e fundit për këtë flasin. Flasim pak për buxhetin dhe ndërhyrjet që u bë, sa i takon adresimit të disa problemeve që janë cilësuar për situatën. I bën ball ky buxhet zonja Gjula Meti me ndërhyrjen e fundit, situatës ku ndodhemi? Atëherë, pikë së pari, ky është një buxhet i veçantë, nuk besoj vetëm për Shqipërinë, por për të gjitha vendet të cilat kanë patur një prekje të niveleve të ndryshme nga pandemia. Kështu që ajo që shikojmë në radhë të parë emërusi ose më mirë themi kur e fjala e këtij buxheti ka të bëjë me atë që është mbështetja për sektorin e shëndetësisë, si një nga sektorët të cilët duhet dhe është prekur më shumë ku së pari është jeta e njerëzve dhe më pas vazhdojnë për çdo gjë tjetër. Që kryefjale e këti bugjeti ka të bëjë pikërisht me mbështetjen maksimale që duhet dhënë sektorit të shëndetësisë, qoftë në pikën e parë për pjesën e krijimit të gjithë infrastrukturës së duhur, për të përballuar të gjitha efektet e pandemisë dhe po ashtu edhe për të parandaluar për hapjen e mëtejshme të virusit, po qoftë edhe për pjesën tjetër në mbështetje të gjitha atyre që janë në vijën e parë të frontit, që janë mjekët, me i rritje të pagave të tyre që nga 1 janari 2021 me 40%, apo me një front total që është 4.5 miliard lek. Përsëri jemi ende shumë larg për të arritur që të themi që jemi të kënaqur në atë çfarë po bëjmë, por duke patur parasysh që ky është një buxhet që vjen mbas një viti shumë të vështirë për Shqipërinë, qoftë në pjesën e dy tërmeteve, të parit dhe të dytin, e dytin që ishte më shkatrues, qoftë për pjesën e pandemisë dhe efekteve që kanë dhënë në ekonomi, unë mendoj që është buxheti i duhur për të përballur të gjitha ato problematika që lidhen me luftën kundër COVID-19 apo pandemisë. Pra, për këtu edhe në Komisionin e Ekonomisë ne kemi patur goxha diskutime dhe debate për të patur një adresim më të mirë të gjitha problematikat, duke arritur që të kemi një shtesë të fondit edhe për pjesën gjitha atyre ilaçeve të rimbursueshme, gjitha atyre që trajtohen në kushte ambulatore. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, sepse nëse më përpara nuk ishin të përfshira, tashmë janë në skemën e rimbursimit të mjekimeve, kështu që një tjetër fond me 1.2 miliard lekë është adresimi një problematike e cila ka shqetësuar qoftë mjekët e familjeve, po ashtu edhe të gjithë drejtuesit e institucioneve të shëndetësisë në vend. Në anën tjetër, edhe për pjesën e mësuesve, një tjetër rritje page që është me 15% për të arritur përsëri për të mbështetur edhe sektorin e arsimit përveç pjesës infrastrukturës, pa dashur këtu që të përmend të gjitha shifrat që kanë bënë me përballjen nga të gjitha pasojat që ka patur tërmeti në shkollat dhe në institucionet e arsimit të mesëm apo fillorëve, po ashtu edhe të arsimit të lartë. Në anën tjetër, ajo që vjen prapë për të duhet theksuar çështja e procesit të rindërtimit, për të arritur që të përgjigjemi të gjitha atyre familjeve që kanë patur dëme në banesat e tyre, duke arritur që të kemi një fond të konsiderueshëm për përmbyllje të gjitha problematikave që kanë të bëjnë me ofrimin ose të dëmshpërblimeve ose pjesës që sa rëndor për ndërtim të shtëpive të ndërtuara nga të gjitha proceset që kanë bënë me rindërtimin në Shqipëri. Në anën tjetër edhe përsëri është një buxhet i cili edhe sektorët që kanë qenë më të prekur nga pandemia, si turizmi, ka një mbështetje të veçantë dhe në Komisionin e Ekonomisë ne patëm një tjetër rialokim të fondeve në mënyrë të tillë që për gjithë ato bashki apo do të thënë një fond i rritur për bashkitë në mënyrë të veçantë për gjithë ato bashki që janë prekur nga tërmeti apo edhe kanë patur problematika të uljes së të ardhurave për shkak të uljes numrit të turistëve nga pandemia. Në anën tjetër prapë besoj që shumë e rëndësishme fakti që ndihma ekonomike dhe po ashtu edhe pjesa e pagesës së papunësisë për të gjithë ato biznese të cilat janë prekur apo gjithë ata njerëz cilët kanë humbur punën nga mbylljet apo edhe nga dëmet që ka shkaktuar pandemia. Që shumë mendoj që duke konsideruar të gjitha këto dhe duke marrë parasysh faktin që fondi i cili do të shërbejë apo sektorët të cilët do të ndikojnë në rritjen ekonomike, e cila mendoj që do të jetë e konsiderueshme dhe do të jetë mbështetur kryesisht
nga procesi i rindërtimit apo dhe investimeve publike do të bëjnë të mundur që të kemi një rritje të ardhurave dhe efektet që do të vijnë nga pandemia të jenë sa më të ulta. Që besoj që është një projekt buxheti i cili jo vetëm është hartuar me shumë kujdes, por në mënyrë të posaçme ka patur në vëmendje pjesën e mbështetjes gjithatyre sektorëve që janë më të prekurit nga pandemia e koronavirusit 19. Megjithatë duket sikur shpresat për të siguruar para për shumë projekte që ju sapo përmendet apo fushat ndryshme që ju sapo that, janë fokusuar tek të ardhurat nga TVSH-ja, që do të thotë se shpresat praktikisht janë tek konsumi. Pra që biznesit cilë të vëshë duhet këtë konsum. Konsumi si pas shumicës e raporteve aktualisht është në nivele shqetsuese, të ullë të po e quajmë. Qëfar në thotë kjo ndërko, për projekcionet dhe parashikimet e qeverisë? Tërë në ratë të parë më mendoj që nuk janë vetëm nga konsumi, pra një pjesë e të ardhurave që janë të konsideruar për që në pjesën e si burim për pjesën e shpenzimeve, kanë bëjnë nga të vëshëja, një pjesë edhe ka të bëjë si kundër e përmënda pak më parë nga procesi rindërtimit, ana tjetër ka të bëjë me një numër të konsideruashme, apo një shifër të konsideruashme prej 7.2% të produktit të brendshëm bruto nga investimet publike, të gjitha këto si një burim të ardhurash për të arritur që të mbulojmë të gjitha shpenzimet. Mendoj që konsumi për sa kohë, si procesi rindërtimit, si pjesa e mbështetjes së gjitha atyre sektorëve kyçtë ekonomisë tonë, sikundër është bujqësia që ka dhe një mbështetje të veçantë sepse ka qenë një nga sektorët të cilët nuk kanë pësuar rënje, por kanë patur edhe rritje të kohës karantinës apo mbylljes që kemi patur në pjesën e parë të vitit dhe po ashtu edhe tani në pjesën e të gjitha planifikimit që kemi për rritje të eksporteve nga ana e bujqësisë, po ashtu edhe pjesa e sektorëve të tjerë të cilët janë kyç në ekonominë shqiptare apo dhe janë burim të ardhurave. Kështu që konsumi është në një element, në anën tjetër kemi edhe pjesën e të gjitha atyre që kanë të bëjnë nga investimet publike dhe nga pjesa e procesit të rindërtimit. Pra synimi i rritjes ekonomike dhe më pas mbështetja e gjitha shpenzimeve apo dhe investimeve kanë të bëjnë së pari në pjesën e procesit të gjithë rindërtimit dhe së dyti në pjesën tjetër të gjithë atyre sektorëve që janë kyç për ekonominë, që do të ndikojnë në proces në krijimin e të ardhurave dhe më pas në mbështetjen e këtyre sektorëve që kanë bënë në çështje të shpenzimeve, sikundër përmenda pak më parë pjesën e shëndetësisë apo dhe pjesët të tjera që përmend. Nuk kemi në buxhet ndërkohë zonja Gjulameti një fond apo një parashikim apo një aneks po e quajmë për një val të tretë Covidit. Pra nëse kjo do të ndodhë, do të ndërhyet sipas analizave që do të bëhen në moment apo do të kemi një qasje të ngjashme si në muajin mars, pra me dy paketat që u publikuan. Atëherë në rast të parë kemi të parashikuar në buxhet pjesën e dyfishimit të ndihmës ekonomike apo dhe pagesës së papunësisë për vitin 2021. Me një fond i cili është i destinuar në buxhet në mënyrë të posaçme për të parashikuar edhe situata të cilat ajo çfarë është vërtetuar deri më sot është një situatë e cila është shumë dinamike dhe sado që mundemi të parashikojmë nuk mund të arrijmë që të parashikojmë në çdo detaj atë çfarë do të ndodhi. Edhe vende të tjera, vende shumë herë më të zhvilluara se vendi jonë dhe bashkë me një ekonomi shumë herë më të zhvilluar dhe më të fortë se vendi jonë, janë të gjitha në faza të analizave edhe të ndjekjes të situatës dhe më pas përshtatjes. Gjatë vitit që kaloi ne patëm dy herë rishikim të buxhetit për të patur një përballje ose të themi një përshtatje të gjithë zërave të buxhetit në mbështetje të asaj çfarë ndodhte në Shqipëri. Unë besoj që rëndësi më të madhe në këtë pjesë e kanë zërat e buxhetit që kanë të bëjnë me mbështetjen e shëndetësisë dhe të arrijmë që të kemi likuiditetin e duhur për të arritur që të mbështesim gjitha shpenzimet. Në anën tjetër, në varësi të situatës, do të shikohet e më pas do të kuptohet se çfarë do duhet të bëhet, qoftë edhe me mundësi të tjera të financimit të shpenzimeve në zërat e buxhetit që duhet kemi për vitin 2020. Është artikuluar shpesh, qoftë edhe për shkak të nxehtësisë edhe të debatit politik të momentit, por në një situatë të mëtejshme, pesimiste, pra, në raport me pandeminë, do të ishte mundur pezullimi pagesave për PPP-t si në rastin e check-up-it? Atëherë, çështjet e pezullimit të pagesave për PPP-t është rast pas rasti për të parë. Atëherë,
Projektet e partneriteti publik-privat janë projektet të cilat kanë të bëjnë me shërbimet që ofrojnë qytetarët dhe që janë të nevojshme. Ajo çfarë është parë është një rishikim i pagesave për projektet e partneritetit publik-privat. Dhe unë mendoj që ajo çfarë është e rëndësishme është fakti që ne mos ndërpresim shërbimet ndaj qytetarëve. Në anën tjetër, edhe institucionet ndërkombëtare financiare kanë këshilluar të gjitha vendet që së pari të mbështesin të gjitha nëpërmjet të gjitha shpenzimet që kanë të bëjnë pikërisht me këtë që përmenda pak më parë me shërbimet që ofrojnë ndaj qytetarëve. Kështu që në këtë element, ajo çfarë duhet shikojmë është në vijimësi të ndiqet situata nga afër dhe më pas të shikojmë se çfarë duhet bërë, nëse do kemi një situatë e cila nuk ka qenë parashikuar në zërat e buxhetit të 2021-shit. Ju përmendët ndërhyrjen në ndihmën ekonomike pak më herët, por megjithatë zonja Gjylameti, shumë njerëz mund ta analizojnë këtë rritje dhe këtë ndërhyrje si një dorë, si një ndihmë për të kaluar momentin tani. Do të ketë një mbështetje direkte për biznesin apo individin nëpërmjet granteve apo nëpërmjet një pakete të tretë nëse situata vijon me këto ritme, sepse shumë ekspert fushës, sidomos ata të shëndetësisë, analizojnë që nuk jemi mirë. Atëherë, çfarë do lloj parashikimi që bëhet ka lidhje me komitetin e ekspertëve dhe me ecurinë e situatës dhe në mënyrë të veçantë këshillat që ata japin më pas reflektohen në qoftë në masa konkrete të kufizimeve që mund të ketë të qytetarëve apo të bizneseve, qoftë në pjesën e mbështetjes ekonomike që ka nga këto biznese të cilët janë të prekura. Pjesa e ndihmës ekonomike është e parashikuar për gjatë gjithë vitit 2021 si dyfyshim për ndihmën që duhet të kenë të gjithë ata të cilët janë në kushte ekonomike jo të favorshme, qoftë në pjesën e pagesave të papunësisë. Pra është një zënë në buxhet i cili e parashikon një situatë të ngjashme, kurse më pas do të shikojmë nëse do të kemi një mbyllje apo jo, por unë nuk e besoj që do të jemi në faza për të patur një mbyllje të plotë, por ato çfarë ndodhet që shikojmë ka kufizime të pjeshme dhe në bazë të ekspertizës së komitetit për katës do të shikojmë edhe pjesën tjetër se çfarë duhet bëjmë. Në buxhet sot për sot janë të parashikuar të gjitha ato situata cilët mund të parashikohen sot. Dhe në anën tjetër, më pas do duhet të ndiqet ecuria e pandemisë apo përhapjes së virusit për të kuptuar se çfarë duhet bërë. Sot janë të parashikuar është një zë prej 2.5 miliard lekësh që ka të bëjë me dyfishimin e ndihmës ekonomike dhe të papunësisë. Më pas do të shikojmë në vijimësi se çfarë do të ndodhë. Borxhi si mjet për të kryer investime është parë me skepticizëm nga disa analistë fushës. Do të marrim sërish borxh, lind pyetja në këtë moment. Zoti Anastas Angjeli, për shembull, thotë se kështu do të ndodhë nëse do të na dalin përpara arritje, pra situata me alarm brenda. Kjo do të thoshte në fakt që realizimi i të ardhurave që përmendëm edhe pak më sipër, pak më herët, nuk realizohet sipas planit dhe detyrohemi të shkojmë tek borxhi, apo jo? Atëherë, çështjet e përdorimi të instrumentit të borxhit si mënyrë për të patur për të krijuar likuiditetin e nevojshëm për të mbuluar gjitha shpenzimet që cilat janë të parashikuar në buxhetin e shtetit apo dhe të tjera të cilat nuk janë parashikuar duke patur një ndryshim të situatës në të cilët ndodhemi, janë metodat të cilat apo mekanizmat të cilat përdoren në situatat caktuara. Buxheti i shtetit parashikon sot këtë situatë, nesër nëse do të kemi ndryshime të cilat nuk mund merren parasysh sot, të duhet që t'i drejtohemi borxhit për të arritur që të kemi likuiditete. Ajo çfarë është e rëndësishme në momente të tilla e përmenda pak më parë, e këshilluar edhe nga institucionet ndërkombëtare financiare si FMN-ja, të cilët ndjekin hap pas hapi të gjithë ecurinë e tregusve makroekonomik në Shqipëri, por jo vetë, sugjerojnë që në rrath të parë të ketë mbështetje për ata sektorë të cilët ofrojnë shërbime dhe ofrojnë qoftë për pjesën e mbulimit të dëmeve të cilat shkaktohen nga pandemia dhe po ashtu dhe pjesën e përhapjes së virusit. Kështu që në këtë element, nëse do të jemi në një situatë të tillë, do t'i drejtohemi përsëri këtij mekanizmi që është çështja e borxhit. Momentalisht nuk ka një analizë apo një skenar parashikuar. Jo, sot nuk kemi një skenar të tillë, sot jemi në këto kushte sekunde përmenda pak më parë që të ardhurat të cilat
do të mbulojnë shpenzimet, janë të gjitha të parashikuar në buxhet nëpërmjet zërave të ndryshme që kanë bërë qoftë nga TVSH-ja, qoftë nga ardhurat të tjera, nga burime të tjera dhe po ashtu në mënyrë të posaçme ajo që ka të bëjë me procesin e rindërtimit, ku ulet papunësia, rriten të ardhurat qoftë në pjesën e investimeve publike. Të gjitha këto shumë të rëndësishme si burim të ardhurash që mbulojnë të gjitha shpenzimet që mbështesin sektorët kyç. Është shumë e rëndësishme të theksohet që në këtë buxhet përsëri janë të parashikuara mbështetja buxhetore e të gjitha këtyre reformave të rëndësishme të ndërmarra dhe më parë, qoftë në sektorin e ujit, në sektorin e energjisë, në pjesën e reformës në drejtësi, po ashtu në ekonominë e gjelbër dhe në shumë reforma të tjera të ndërmarra prej disa vitesh tashmë, të cilët nuk do të ndërpritet mbështetja buxhetore, sepse të gjitha këto, unë i thash pak më parë, përfshirë dhe sektorët kyç të ekonomisë të cilët prodhojnë rritje ekonomike në vendin tonë, do shërbejnë për të prodhuar të ardhurat dhe më pas të mbulohen gjitha shpenzimet që janë të parashikuara në buxhet. Për të vijuar prapë tek borxhi, po disi më në parim, zonja Gjulameti, çfarë na sjell mbrapsht borxhi? Pra, a duhet quhen investimet efikase kur një qeveri ndërmerr ato për ti bërë, pra na kthen ato diçka mbrapsht rrugët, për shembull, marrim rrugët që po kryen në për Shqipëri, disa projekte, bypasset apo unazat ndryshme në për rajone apo qytetet ndryshme të vendit. Si kthejnë ato diçka mbrapsht në ekonominë kombëtare dhe atë lokale? Si mund ta thjeshtojmë këtë, si mund ta pasqyrojmë? Atëherë, e thjeshtuar kjo për gjithë ata që na dëgjojnë, nëse ndër vite ka patur investime që shpeshherë kanë qenë të lidhura me pjesën e investimeve elektorale, prej vitesh tashmë në Shqipëri ka një strategji e cila është e hartuar mirëfilltas me synimin e vetëm që të ketë një rikthim ekonomik të gjithë investimeve që bëhet. Dhe e kombinuar kjo me të gjitha strategjitë që janë hartuar qoftë zhvillimit rural, po ashtu edhe të zhvillimit të qendrave të qyteteve për të krijuar infrastrukturën e duhur për të mbështetur ato sektorët e ekonomisë që janë kyç, si pjesa e turizmit, pjesa e bujqësisë, dhe po të vazhdojmë kështu mund të përmendim disa, të gjitha këto rikthejnë në të ardhurat pas. Kemi parë që investimet që janë bërë në rrugët kryesore në Shqipëri kanë të bëjnë me ato që janë zhvillimi i një prej sektorëve kryesor të ekonomisë shqiptare, siç është turizmi. Dhe kjo është përkthyer në numër shumë të lartë të Për shembull rasti i Vlorës, si ishte kryeministri pak ditë më parë në Vlorë, do të kemi një bypass i cili vërtet i jep frymarrje transportit, por megjithatë në pamjet e parë duket sikur vetë qyteti shfryhet, pra nuk do të ketë më frekuentim të lartë të bareve, restoranteve në qytet. Turistët apo qytetarët do të ka një lloj ndërthurje ndërmjet asaj që është strategjia kombëtare e krijimit të infrastrukturës rrugore, si synimi për të patur pjesën e një infrastrukture e cila do të ndihmojë në turizmin, e kombinuar kjo me zhvillimin e qendrave të qyteteve si qendra kryesore të zhvillimit të jetës kulturore të vendit, pjesën e zhvillimit të turizmit, pra në qendrat e qytetit dhe e kombinuar qoftë me pjesën e bypass-eve, qoftë me pjesën e unazave, lehtësimin e jetës së qytetarëve, pra si shërbim bazë, dhe më pas edhe ndikimin në ato që ka të bëjmë me turizmin. Kështu që në këtë aspekt e kombinuar kjo nuk janë rrugë të cilat janë bërë për çështje elektorale, po janë rrugë të cilat ndikojnë në rikthimin e të ardhurave dhe ndikimin që kanë në ekonominë lokale dhe kombëtare. Të prekim pak zhvillimet politike të ditëve dhe javës fundit. Po i mshoni des për një komision të posaçëm për shtëpinë verdhë me argumentat se ka diçka për të fshehur nga opozita që dikur në fakt ka qenë pushtet përpara jush. Opozita ndërkohë ka një armë dhe thotë se nuk mund ta quajmë kështu. Ka votuar një rezolutë për hetime kur ishte në pushtet. Duam të kuptojmë pse ky debat erdhi në këtë moment, zonja Gjulameti, kur në Hagë ndërkohë po gjykohen ish krerët e UÇK-s. Përse tani? Besoj që përsa kohë në Hagë janë duke u gjykuar krerët e UÇK-s, ne si shqiptar kemi një detyrim që të kemi një qëndrim për çfarë ka ndodhur në territorin shqiptar. Janë akuzat të rënda, të cilat në ndryshim me atë çfarë ka qenë synimi dhe qëllimi i krijimit të UÇK-s, e cila është një ushtri çlirimtare kundër genocidit të ushtruar në Kosovë, ne kemi detyrimin për ta zbardhur këtë çështje dhe për të dalë me rekomandimet përkatëse dhe për të sqaruar njëherë mirë këtë akuzë e cila është një akuzë shumë e rëndë.
Të gjithë shqiptarët e Kosovës kanë vuajtur genocidin dhe të gjithë dim që pjesa e krijimit të ushtrisë shqiptare ka qenë me synim të vetëm për të arritur për të thënë stop asaj çfarë ndodhte në Kosovë. Të gjithë kemi parë nëpërmjet mediave ndër vite të themi dëshmi të gjalla për ta asaj çfarë ka ndodhur. Kështu që besoj kemi këtë detyrim si parlament për të thënë një herë mirë të vërteta dhe për të krijuar për të dhënë nëpërmjet një rezolute për të arritur të dhënë dhe mesazhin përkatës për çfarë ka ndodhur në territorin shqiptar, sepse besoj të gjithë si pjesë të këtij kombi e ndjejmë këtë lloj detyrimi, se besoj shumë e rëndë që të përmendet një vend i Shqipërisë si një vend i cili është kryer, janë kryer krime lufte. Kështu që nuk ka të bëjë vetëm me pjesën e atyre të cilët janë angazhuar po krerëve të UÇK-s, po ka të bëjë edhe me atë çfarë ne jemi të gjithë bashkë shqiptarë. Pa, është e fortë bindja për të shkuar deri në fund ngritjes së komisionit hetimor apo jo? Unë besoj që duhet të shkojmë drejt të ngritjes së komisionit për të arritur pikërisht të asigurojmë një herë mirë këtë çështje, e cila her pas here ka dalë në pah dhe rëndon një akuzë mbi krerët e UÇK-s, një akuzë shumë e rëndë. Kështu që besoj që një herë mirë do duhet që të arrim të asigurojmë këtë çështje. Dhe në këtë rast besoj që duhet teksuar edhe ajo çfarë ka ndodhur para disa viteve në asamblen e Këshillit të Evropës, ku nga ana e përfaqësuesit Partisë Socialiste është votuar kundra rezoluta e cila akuzonte pikërisht atë çfarë ishte kryer në Shtëpinë e Verdhë në Shqipëri. Zonja Gjulameti, unë ju falenderoj që ishit e pranishme. Faleminderit ju. Shkëputemi për një hapësir të shkurtër, të nderuar shikues, do të kthehemi pas pak për të përcjellë të tjera zhvillime. Jemi sërish në transmetim të drejtë për drejtë në ditarin e mbrëmjes këtu në A2 CNN. Këshilli i lartë gjyqësor ka kualifikuar kandidatin Daril Sina për gjykatën e lartë. Ai është kandidati i vetëm për vendin e lirë të antarëve jo gjyqtar. Paralelisht, KLG po verifikon edhe 23 kandidat gjyqtar për 11 vendet lira. 12 prej tyre kanë kaluar me sukses plotësimin e kushteve ligjore. Këshilli i lartë gjyqësor vendosi të kualifikoi kandidatin Daril Sina dhe të vijoi procedurën për emërimin e tij në gjykatën e lartë. Pas antarëve aktual, Sokol Sadushi, Ilir Panda, Ervin Pupe, ai synon të jetë i katërti nga antarët që vijnë nga radhët e juristëve të spikatur. Sina, që aktualisht mban pozicionin e komisionerit publik në procesin e vettingut, kaloi me sukses verifikimin e thelluar të kushteve ligjore, pasurisë dhe figurës. Në vazhdim ai do të intervistohet e pikëzohet nga KLG dhe emri i tij do t'i propozohet për emërim presidentit të Republikës. Aktualisht, gjykata e lartë ka vetëm 3 nga 19 antarët që duhet të ketë në kushte normale, ndërsa dosjet që presin gjykimin janë më shumë se 35.000. Paralelisht, KLG ka në proces verifikimin e 23 kandidatëve gjyqtar për 11 vende të lira në gjykatën e lartë. Në mbledhjet e zhvilluara gjatë 3 muajve të fundit, është vendosur kualifikimi i 12 prej tyre. Për disa të tjerë që ende nuk janë përballur me vettingun, KLG ka kërkuar kalimin e tyre me përparësi në filtrin e trefisht. Plotësimi me antar i gjykatës së lartë, përveç se do të rikthente në normalitet punën në këtë gjykatë të bllokuar prej më shumë se 2 vitesh, do t'i krijonte asaj mundësinë të zgjidhte 3 antar për në gjykatën kushtetuese, duke kthyer në funksion edhe këto të fundit. Lulzim Basha u përgjigj përmes Edi Palokës, por edhe nën kryetari demokrat zgjodhi të publikonte akuzat dhe përgënjeshtrimet lidhur me Shtëpinë e Verdhë apo masakrën e Krushës, ndërsa për socialistët Krusha mbetet ende për tu hetuar, sot edhe ata Shtëpinë e Verdhë dhe konsiderojnë çështjet mbyllur. Lulzim Basha ka një çështje të karakterit moral në këtë situatë. Dhe në asnjë moment nuk është objekt i punës son Lulzim Basha. Lulzim Basha me heshtjen e tij historike për çdo akuzë ngrihet ndaj tij, thjesht e vetëm konfirmon të vërtetën. Por Edi Ramën dhe të gjithë mercenarët e tij ja ku janë. Të gjitha përgjigjet që ti ufshiesh e nuk do ti dëgjosh. Që ti dhe Ministria e Jashtme Ruse jeni të vetmit që flisni akoma për Shtëpinë e Verdhë. Që kasetën dëshmitari yt ja kishte dhënë BBC-s në prani të Dash Pezës dhe jo të Lulzim Bashës.
që përkthyesi në shpinë e verdhë ishte Artan Grubi dhe jo Lulzim Basha. Që Lulzim Basha, siç deklaroi, dhe prokurori i Euleksit nuk ishte qenë kurrë pjesë e asnjë hetimi ndaj UÇK-s. Që siç pohoi dhe miku yt Baton Axhiu në opinion, pretendimi se Lulzim Basha ka qenë i pranishëm në arrestimet e komandantëve të UÇK-s është thjesht gënjeshtër. Nuk ka shqiptare shqiptare në këtë vend që të besojë historirat e karakterit të ndodhive të krimeve të luftës qoftë në Hans apo në Kukës dhe shpresoj që çështja e shtëpisë verë tashmë është sqaruar, të paktën nga ç'i kemi lexuar në akt akuzën e publikuar deri më tani, Shqipëria duhet që të sqaroj dhe të bëj mbledhjen e të gjitha fakteve për të nisur më pas, pse jo, dhe një betejë në Asamblenë Parlamentare të Këshillit të Evropës dhe në të gjitha institucionet tjera ku ne jemi të përfaqësuar, duhet që të bëjmë një serim për gjithçka që lidhet me pretendimet se përgjatë luftës për qëndrimin e Kosovës, pas kësë pasur, krime luftë në Shqipëri. Reforma e ujit është një prej 5 sektorve të investimeve strategjike. Në rreth 200 kantier që janë hapur apo pritet hapen në pranverë, kryeministri tha se uji 24 orë do të sigurohet në 50 zonat mëdha urbane vitin që vjen. Zonat rurale duhet të presin vitin 2022. Se kur Shqipëria do të ketë 24 orë ujë pa ndërprerje ende nuk dihet, edhe pse është premtimi më i zakonshëm i fushatave elektorale shqiptare. Kësaj herë ajo çfarë premton kryeministri Rama, pretendues si një mandati të tretë, është furnizimi pa ndërprerje me ujë 55 zonave të mëdha urbane vitin që vjen. Dhe pastaj në vitin 2022 edhe në mbi 200 zonat më të populluara rurale të vendit. Por në fakt vetë kryeministri është i vetëdijshëm se ndërkohë që bota shkon në hënë, në Shqipëri diskutohet për ujin në rubineta, por fajin e pason të sistemi trashëguar. Ata të cilët me në krye lulin flasin për ujin që mungon në një shkollë apo në një tjetër, nuk kanë ardhur nga hëna. Janë ata të cilët nuk kanë bërë asgjë për të ndryshuar situatën e trashëguar. Në 2016-ën kur ju ishit pyetja sa dy CNN nëse reforma e lançuar me bujë për ujë në 2016-ën kur qeveriste me LSI-n i kanë nxjerr nga zyrat ata që i quante të korruptuar dhe të paaft, Rama ju përgjigj. Ka korrupsion sot pa diskutim, po që ka shumë më pak se ç'kishte dje pa diskutim dhe këtë mund ta argumentoj me fakte. Duke qëndruar te korrupsioni, kryeministri Edi Rama u pyet edhe për hetimet e nisura nga SPAK për kryetarin socialist të Tiranës Ervin Bushatin, i akuzuar nga PD për mosdeklarim të rreth 3000 metrave katror tok. Partia Socialiste është një parti që i ka shumë të qartë dhe shumë ndarë gjërat. Qëllimi është i përbashkët, përgjegjësia është individuale. Lulzim Bashës i kërkoi të sqarojë akuzat ndaj tij për kasetën e masakrës së Krushës, një kërkesë e bërë disa herë prej tij, ndonse nuk do ta mbaj veten në rolin e akuzuesit. Si mund të jem unë interesuar që ta dëmtoj Lulzim Bashën në një pikë që të bëhet i pa përdorshëm? Unë jam më i interesuar që ai të jetë i përdorshëm. Është një lule që nuk kuputet. 7 vjet më parë, lideri i opozitës Edi Rama deklaronte se kush nuk realizonte dot furnizimin 24 orë me ujë për shqiptarët brenda 2 mandateve duhet largohej. Sot kryeministri deklaron se ka arritur të realizojë këtë premtim për vetëm 23 zona urbane, por nuk përmend treguesit e tjerë që tregojnë situatën reale në këtë sektor. 20 vjet sa herë ka fushat do t'ju japim ujë për të pirë. Dhe mbas 20 vjetësh prap ujë s'ka. Dhe 8 vjetë më pushtet, të isha në vëndin e ti, do kisha hik, do kisha thënë më falni, nuk arrita dot, bëra sa munda, po me që nuk ju soa dot uj, unë nuk e meritoj. Sot, 7 vjetë më pas dhe në prak të mbushjes së këtij afati, kryeministri ndryshoi mendim. Gjatë bilancit të qeverisjes së tij për këtë sektor, Rama deklaroi se premtimi për furnizim me ujë 24 orë është realizuar vetëm për 23 zona urbane, por kjo nuk do të thotë që 23 bashki kanë sot furnizim pa ndërprerje.
Në fakt, enti regulator i ujit, institucioni përgjegjës për monitorimin e të gjitha shoqërive të ujësiellësave në vend, deklaron se uji 24 orë duke përfshirë edhe zonat rurale nuk ofrohet askund. Madje shifra 1.1 milion banor me furnizim pa ndërprerje, llogaritet së bashku me fshatrat që kanë ndjeshëm më pak ujë dhe mbi bazën e një popullsie prej 4.3 milion banorësh në mungesë të një censusi. Ndërkohë kryeministri anashkaloi treguesit që veti mori për bazë kur tentoi të bënte reformën e ujit në vitin 2018. Sot 2 vjet më pas janë rritur lidhjet e paligjshme në rrjet. 43 nga 57 shoqëri nuk mbulojnë dot kostot dhe sektori ka një humbje vjetore prej 10.7 milion eurosh. Vete RU vlerëson se nevojiten së paku 200 milion euro në vit investime për të përmbushur 3 direktivat europiane për ujin e pishëm dhe ujrat e ndotura, kusht për antarësimin. Dhe këto janë vetëm të dhënat zyrtare të qeverisë, por secili mund të bëj fare mirë krahasimin me atë çfarë ndodh në rubinetin në shtëpinë e tij. Hungaria dhe Polonia vendosën veto ndaj buxhetit të ri të Bashkimit Evropian dhe paketës së rimëkëmbjes nga koronavirusi. Dy shtetet anëtare kundërshtojnë një mekanizëm që kushtëzon qasjen ndaj fondeve me sundimin e ligjit. Hungaria dhe Polonia bllokuan miratimin e buxhetit të Bashkimit Evropian dhe planit të rimëkëmbjes nga koronavirusi për shkak të një mekanizmi të ri që do të lidhte financimet me sundimin e ligjit. Paketa përfshin 750 miliard euro. Për të përballuar pasojat e pandemisë së COVID-19, ambasadorët e 27 vendeve anëtare të takuar në Bruksel nuk arritën të jepnin dritën një jeshile buxhetit për shkak të vetos së dy vendeve. Hungaria dhe Polonia kundërshtojnë mekanizmin që e kushtëzon qasjen ndaj fondeve me sundimin e ligjit. Ato janë kritikuar për shkelje të standardeve demokratike të përcaktuara në traktatin e BE. Unioni poheton të dyja vendet për minim të gjykatave të pavarura, medias dhe organizatave jo qeveritare. Shtetet anëtare ishin dakordsuar mbi buxhetin 1.1 trilion euro për vitet 2021-2027 dhe paketën e stimulimit të koronavirusit pas një samiti maraton në muajin Korrik, por kryeministri hungarez Viktor Orban dhe homologu polak Mateusz Morawiecki kërcënuan se nuk do të mbështesnin planin në formën e tij aktuale. Kancelari austriak Sebastian Kurz tha në një konferencë pas bllokimit të buxhetit se parimet të sundimit të ligjit ishin një nevojë absolute, pasi shumat e parave që do t'i shpërndaheshin shteteve anëtare ishin të mëdha. Presidenti i zgjedhur amerikan Joe Biden paralajmëron se më shumë njerëz mund të vdesin nga COVID-19, ndërsa Donald Trump po pengon transferimin e pushtetit. Presidenti në detyrë refuzon të pranoj humbjen dhe pritet të urdhërojë tërheqje të mëtejshme të trupave nga Afganistani dhe Iraku. Ndërsa Donald Trump refuzon të pranoj humbjen, presidenti i zgjedhur është i fokusuar tek tranzicioni i pushtetit. Joe Biden paralajmëroi se më shumë njerëz mund të vdesin nëse administrata në detyrë vijon të pengoj transferimin. Më shumë njerëz mund të vdesin nëse nuk koordinohemi. Biden thotë se koordinimi duhet të ndodhë tani. Procesi do të përfshinte përditësimin e administratës së ardhshme mbi çështjen e pandemisë dhe sigurisë kombëtare. Deri më tani shtëpia e Bardh ka refuzuar ta bëjë diçka të tillë, por gjithmonë më shumë zyrtar të lartë po kërkojnë që rezistenca të marrë fund. Nëse ka një administratë të re, asaj duhet pak kohë për të implementuar politikat e veta. Nëse Biden dhe Harris konfirmohen si fitues, gjë që duket se do të ndodhë, do të kemi një transferim shumë profesional nga Këshilli i Sigurisë Kombëtare. Trump ndërkaq duket i vendosur të shfrytëzoj maksimalisht kompetencat institucionale dhe politike deri në ditën e fundit në krye të shtëpisë së bardhë. Sipas zyrtarëve të lartë të mbrojtjes, presidenti pritet të urdhërojë një tërheqje të mëtejshme të trupave në Afganistan dhe Irak. Trupat në Afganistan pritet të reduktohen nga 5.000 në 2.500 deri në mesin e janarit, ndërsa në Irak nga 3.000 në 2.500. Më herët Trump ka thënë se dëshiron të kthejë në shtëpi për Krishtlindje të gjithë ushtarët amerikan. Një investigim i CNN ka shfaqur anën e vërtet të krizës shëndetësore në Rusi me pandeminë koronavirus. Përtej propagandës shtetërore, spitalet janë të tej mbushura me pacientë, ndërsa ka dyshime të forta për manipulim me bilancin e viktimave. Kjo është kundërpërgjigje ndaj pandemisë që Rusia dëshiron që ne të shohim. Një spital i madh provizori i ngritur për të përballuar shtrimet gjithnjë në rritje. And we're just about to head into the red zone.
ishte një stadion për ice skating i quajtur Pallati Akullt, por pamja që ofron vendi për spektatorët tani është kjo, qindra shtretër dhe një staf mjekësh të mbrojtur mirë që shfaqen në kontroll të krizës COVID-19. Kemi të gjitha pajisjet e nevojshme për diagnoz, përfshirë ventilator. Qeveria ruse po merr masa serioze anti-Covid, jo vetëm në Mos, por edhe më gjërë. Por ekziston edhe një tjetër anë e luftës së Rusisë me pandeminë, të cilën autoritetet preferojnë që mediat ta ignorojnë, me prova shokuese të mbi ngarkesës së sistemit shëndetësor. Në rrjetet sociale ka skena të tilla trishtuese. Disa mjek përpiqen me çdo kusht që të pranohet në spital një paciente 90 vjeçare. Nuk do ta çojë në shtëpi që të vdes, se duhet ju lutemi që ta shtroni pacientën, thon mjekët e dëshpëruar. Autoritetet ruse pranojnë se spitalet e disa rajoneve kanë arritur në 95% të kapacitetit të tyre, por ka prova të rritjes edhe të bilancit të viktimave. Në këtë video të regjistruar muajin e kaluar dhe dërguar gazetarit të CNN, një paciente e vdekur qëndron në shtrat dhe askush nuk merret me të, teksa pacientë të tjerë marrin frymë vetëm pak centimetra larg viktimës. Ka edhe skena të tjera shumë të tmerrshme që nuk mund të transmetohen, në të cilat shfaqen viktimat e COVID-19 të lëna në dyshemenë e morgut. Ka dyshime të mëdha që Rusia po fshi bilancin e vërtet të pandemisë, duke mos raportuar viktimat që kishin sëmundje të tjera, apo ata që konfirmoheshin pozitiv pas humbjes së jetës. Ekspertët mendojnë se bilanci nuk është 33.000 viktima, si që pretendohet zyrtarisht, por vlerësohet të jetë 130.000. Autoritetet nuk kanë komentuar këto dyshime, ndërsa është e dukshme që kjo pandemi vetëm po përkeqësohet në Rusi. Organizata Botërore e Shëndetësisë konsideron si inkurajuese të dhënat lidhur me vaksinën kundër COVID-19, por megjithatë paralajmëron se nuk është ende momenti për të festuar. Ndërsa e gjithë bota po i gëzohet zhvillimeve pozitive në frontin e vaksinës kundër koronavirusit, Organizata Botërore e Shëndetësisë shprehet me tone skeptike dhe thotë se ajo nuk do të mjaftojë për t'i dhënë fund pandemisë. Shefi OBSH-s Tedros Adhanom Ghebreyesus e cilësoj si inkurajues njoftimin e kompanisë amerikane Moderna se vaksina e prodhuar prej saj kishte një efekt shmëri prej 94.5%, por ai thekson se ende nuk është momenti për të festuar dhe se situata në shumë vende, veçanërisht në Europë, është tejet shqetësuese. Nuk është momenti për vetë kënaqësi. Aktualisht jemi tejet të shqetësuar për shpërthimin e infektimeve të reja në disa vende, veçanërisht në Europë dhe dy Amerikat, ku punonjësit e shëndetësisë dhe sistemet shëndetësore janë pranë kolapsit. Somia Suaminathan, shkencëtare OBSH-s, tha se ishte inkurajuese të shihe se dy vaksinat kundër COVID, që përdorin teknologjinë mRNA, kanë treguar efekt shmëri të lartë, por si pasaj duhet kohë për të analizuar plotësisht efikasitetin, sigurinë dhe efektet anësore afatgjata tek përdoruesit. Ka shumë pikë pyetje mbi kozjatin e imunitetit, ndikimin tek të sëmurët të rëndë, tek grupet e ndryshme të popullsisë, veçanërisht të moshuarit, dhe efektet anësore përtej një kohe të caktuar. Ndërkaq drejtori ekzekutiv i emergjencave shëndetësore Michael Ryan vlersoi atë që e quajti kundër përgjigje agresive të autoriteteve kineze ndaj çdo vatre të re, çka sipas tij ka bërë që vendi të ketë nivele ekstremisht të ulta të infektimeve me koronavirus. Sportin kemi mbritur në fund të kësaj hapësire informative dhe si gjithnjë në fund ju kujtoj që të klikoni në faqen tonë të internetit a2cnn.com ku do të gjeni të përditësuara zhvillimet kryesore nga vendi, rajoni dhe botë. Bashkë miropafshim.